Juroj mirëseardhjen dhe njëherë në program me Linda Fishtën, me këtë zonjë me duart e arta po gatuajmë sot. Kemi realizuar recetën sot. Sot e mot, sigurisht. Kemi realizuar recetën e parë, recetën të cilën e keni parë me shumë vëmendjes, ishte shumë e thjeshtë me thënë të drejtën, në fund të fundit. Ky është qëllimi i recetave që ne sjellim, të thjeshta, të mira, të shijshme, të cilat mund t'i bëni dhe ju, se ne e dimë se sa frenetike është bërë jeta. Është me janë shumë të pak njerëzit të cilët kanë kohë ta marrin shtruar për të gatuar me pasion, ndërkohë që ju mund bëni receta kaq të mira dhe shumë shpejt, ose element shtesë të recetave të tuaja, të cilat mund të mos i keni provuar kur, por mund të shtojnë shumë shijen produkteve të cilat ju mund të shoqëroni, si cia këto dy salca. Po do nalimi të e para njëherë. Pa, kjo është pico de gallo, që si tham, është një salcë meksikane. Meksikane. Që ato e përdorin ke burritos, ke tacos, ato që mua pëlqejnë shumë ato, me thënë vërtetë. Kur shkoja në Amerikë, vetëm ato kisha qejf thaj, se edhe ne që nuk shkojmë në Amerikë, ham të shkrim. Gjithsesi. Dhe unë në shtëpi përgatis dhe shoqërim me nga këto patat. Unë nuk blej kur patatine, por në këtë rast unë i marr sepse janë këto patatinet me miell misi, polente, çaj thon, që shkojnë shumë mirë me këto, pra për ta thjeshtuar. Për bërë siç e shikoni ja shumë thjesht, nuk do më çdo gjë bëhet e ftohtë, nuk do gatuhet asgjë tigan. Thjesht domates do t'i marrim vetëm tulin, do t'i heqim lëkurën, do t'i heqim dhe farat, lëngun, tjerë, vetëm tulin do t'ja presim në kubik shumë të vegjel, po kështu edhe specin e qepën e njom dhe këtë, do t'i bashkojmë pas e bashkë me pak, kjo s'do vajulliri fare, kjo s'do asgjë, kjo është salcë e ftohtë. Kjo është një salcë e ftohtë, do në vetëm lajme përdojnë ato, dhe ne faktikisht e kemi, do t'i përzijem dhe me majdanozin, çdo gjë e gririmët, dhe do t'a kemi për të shoqëruar këto patatinë tona. Pa tjetër, mund përdojnë patatinë tuaja, t'i bëni në shpi. Ose buk të thekur. Ose mund bëni dhe si pun bruschetta, shë? Pa, bruschetta. Bruschetta, bruschette. Bruschetta. Bruschetta, se kërë thua italian me bruschetta, si që thonë anglezët. Italianët bënë të gjithë me nerva dhe kanë të drejtë, me thonë të drejtë. Tani, ju them pak për bërësit e cilët ju duen për realizimin e salcës pico de gallo, që është tipike latine. Në fakt, të dyja recetat, të dyja salcat janë të Amerikës latine në origjinë. Kjo që ne po bëjmë në këtë pjesë, pra, si propozim të parë në këtë pjesë të dytë, është meksikane, aty ka lindur, pasaj sigurisht e shpërndar, dhe për realizimin e saj, ju nevojiten shumë pak për bërës, ju duhet një domate, e cila duhet tjetë në fakt e madhe dhe e pjekur mirë, dhe e fort, ju duhet një qepe njom, ju duhet një specie shil, pak krip, pak kumin, një lugë e vogël me keqap, një lugë e vogël me lajmë, pra me lëng lajmë, apo jo, dhe majdanozi freskët, kaq, asgjë më shumë. Një salcë të cilën ju mund të aboni. Tani fillojnë edhe këto periudha e salcave kur jeni në shpi, në dark, nuk doni të bëni një dark, pra për të ngrënë, tamam dark, po doni të keni ndonjë snack, të bëni ndonjë brusket të thjesht, të bëni ndonjë, të merrni këto patatina të cilat të bëra vetë, të gjitha të bëra vetë. Ne nuk i promovojmë të blerat, ose të pasigurta, se ka lojë lojësh, të mos e përjashtojmë, asnjëherë, ka shumë, ka standarte e standarte, me gjitha të, me këto lojë patatinash të misrit, ose me brusketa që mund t'i boni vetë, mund t'a shoqëroni këtë salcë, pico de gallo, që është interesante. Tashi, ndeshta çdo diçka, nëse do t'i përdorin për brusket alban, bukën duhet ta luajnë me vaj ulliri dhe ta fërkojnë me çik hudhër, se plus ajo pa vaj ulliri nuk shkon. Po. Do të mirë shumë. Domethënë e përgatit që më para e thek, e luajnë me hudhër, e luajnë me vaj ulliri dhe me këta latinoamerikanët i duan shumë të salcat. Për shumë kanë edhe salcën time të preferuar, guacamole. A guacamole, po. Me avokado. Shumë mirë. Shumë mirë është ajo. Është shkëlqyer, me thënë të drejtën, dhe i duan i përdorin në recetat e tyre dhe sigurisht ke makaronat. Po sigurisht që nga ekspansioni pa diskutim, tashmë i kemi kudo, i bëjmë edhe ne vet, ja vjen dita që ne në këtë program në një le ta themi një terren shqiptar ku ne salca siç u thash nuk është se i përdorim shumë, përdorim salca shoqëruese, plasë, jemi shumë bazik në këtë pjesën, fillojmë edhe mësojmë. Se vjen zonja Linda me gjithë diturinë e saj të jetuar dhe të lexuar, se ju e dini, ja kam thënë që Linda udhëton shumë dhe ka udhëtuar shumë dhe i ka jetuar shumë. Dhe s'po udhëtoj më. Ha, tani po luan kobe, po udhëton me mendje, po udhëtojmë duke shijuar këtu. Është mirë, po merr, jep një kontribut të jashtëzakonshëm. Zonja dhe ambisat që të urojnë çdo ditë për recetat e tua, se janë recetat të veçanta. I falenderoj. Janë shumë veçanta. I falenderoj.
tani në Alban, po? Do bëjmë gjë tjetër, vetëm se do presim në kubik shumë të vegjël. Specin, ato e bëjnë me spec djeks, po unë thash nuk po. Ani meksikan, si mund të ishte ndryshe? Ato përdorin spec djeks, domethënë duhet ta themi, përdorin por ne... pikantin. Po, pikantin. Atëherë. Ndërkohë, ju rikujtoj gjithmonë të na shkruani dhe të na dërgoni fotot e receptave tuaja, sepse ne siç e kemi traditë, i nxjerrim gjithmonë të hëneve dhe i komentojmë pasaj Linda jep notën e saj se si e keni realizuar receta të cilat i keni bërë në shtëpitë tuaja frymzuar nga recetat e Lindës, apo dhe ndonjë gatim të veçantë që mund ta keni bërë ju. Pse jo? Na japni edhe një ide. Ne mund ta japni një ide, në një recetë. Jemi të hapur për çdo gjë. Sa e për shembull, mua më ka mbetur mendje ajo tava Elbasani turke, po me mishpate. Po, për atë se di bu. Jo, unë se kësha të gjuar mas një loj mishë atë loj tave, me thënë vërtet. Jo, këtëve patë njëherë. Me patë, jo, jo, po mas një loj mishë. Po ja, pra janë gjëra shumë interesante. Atëre, pra griva shumë i më të specin, po kështu dhe qepën, do t'i marrë këtë pjesën e bardhë që ka kjo. Pico de gallo. Po, tani dhe emri. Kthehet kjo, ira pika gjelit, se gallo është gjel. Po, pra, nuk e di. Ira pika gjelit? Nuk e di. Alban kërkoj, ti, këtë kërkim, do me thënë, këtë kërkim bëje ti. Këtë kërkim të research të i bëje ti, se ti i tyre. Po, ti e që kërkon këto gjërat në përgjë. Pico de gallo. Për shëndetje, zonjës Linda, thot, ju urojmë shëndet, dhe boll ka udhëtuar. Tani të udhëtojmë ne këtu në shtëpinë tonë. Jam dakord. Jam shumë dakord. E bukur ishte kjo. Lata. E përshëndesim Lata si gjithmonë. Lata. Jam shumë dakord, le të udhëtoj këtu me ne. Boll ka udhëtuar tani. Si është ajo? Si do thonin zonjat? Mblidhu o gru tani. Mblidhu në shtëpi. Mblidhu në shtëpi. Ç'është kjo? E vërtet, e vërtet. Ke ndonjë vend që të ka ngelur kështu fiksim për ta parë? Po jam ka ngel Azia. Dhe do shkoja, po filloi, ishim a bërë dhe gati që do shkoja me ti me bisej im shoq ka përtes ato vende aq larg. Edhe thash unë shumë mirë, po i kem me gocën, u bëm gati, edhe buxheti gati se ato janë udhime që duan shumë lek. Po. Filloi Covidi. Ah, okay. Lekët u prishën. Thash se edhe iku pasaj mbeti. Thash se stëlash unë të shkoj. Jo, jo, jo. Jo, paska qërë Covidi. Ishte Covidi. Ne kemi filluar krahasohemi, unë dhe Covidi. Ti. Tani qërë po bënë këtu? Tani unë po i heqë, po do të shpjegoj, po i heqë fara, sepse du t'i marë, për këtë recetë unë du t'i marë vetëm tulli domate. Vetëm tulli duhet, ha? Pra ndaj dhe duhen domatet qik të forta. Ah, ok. Kura mirë, po të forta, pra. Po i heqë farat, lëngun, nuk e duhet, do me thëmë. Nuk e duhet, nuk e duhet recetë. Shku që unë poja për i largoj këtë që ndoshta kamera e ka më të thjeshtu. Pra eqim tullin, fara, si që a hoqave dhe specave që a hoqave. Farat, pra praktikisht, dhe mblëm vetëm tullin. Kjo shërben, sepse nuk e, kam përshtypjen nuk e bën të ujshme pastaj salsa. Po, për atë është, po. Duke qënë se është tulli, është pak më i fort, pra ndaj duhet dhe një domate e fort. Po, bravo. Dhe nuk bëhet shumë e ujshme. Po. Jo, se janë teknika, ore meksikanët, nuk i kanë bërë një kotë. Unë kur shkoja në New York, atër që ishte vajza ime që bënte një master, dhe me thonë të vërdetën, bo vetëm meksikane, ajo, unë së më përqenë të asë gjë. Do me thonë, flasi guzhine atyre, se pase aty ka restorante që a duash ti, që nuk e bënë dushim, por nga ato, le theme që këci tipike, ato ishën meksikane të përqenë unë. Ke qenë në New York, ha? Kam qenë New York, po. E ke kënduar të këngën? I wanna be a part of it. Lajza Mineri të ta. New York, New York. Ate, kam lënë asaj. Ja, asaj, ok. Po laj pak duart. Laj duart. Ndërko, ju kërkojmë djesë për këngët e mija dhe guximin tim prej Budalaj për të kënduar live në televizion kombëtar. Unë aty kam shkuar dhe kam kërcyër. Edhe ke kërcyër? Se ishte... Kabare? Si pun kabare. Si ishte, ajo, a i kërcimi që kanë ata Amerikanët, kështu? Jo, ishte një restorant italian, sepse ishte festa e mamës, që kojnë që dojë, edhe sa i me bita, kam prenotu që më parë mamësa që të shkojmë të kërcejmë ke ky lokal, ishte shumë i fanshëm, aty pash modele, 2 metra gjatë, ajde, thash. 2 metra e vetë. Vete e shkurëtër. Po, aty u knaqëm shumë e drejta. Po, që kërcimi kërceve? Po, që muzike vunat, gjitha. Apo këtu, për qef? Për qef. Nuk se kishte këshu...
Kishte ato që kërcenin, ne kërcenim me mënyrën tonë. Po të zhveshura ishin ato që kërcenin? Gjysëm. Gjysëm. Se linda. Mirë, për tani. Nuk e kuptoj këtë mesazhin. Megjithatë, po marr një pjesë. Ashtu e bukur si shtoj zovallë, është shumë e mirë zonja Linda. Ah, faleminderit shumë. Okej. Ndërkohë ka ndërkohë, buke thekur me krem djathi, prosciut, fiq, arra dhe mjalt. Oh, e preferuara ime. Sa qef e kam. Ka Linda. Po po, sa mirë që është. Pa, shkëlqyer. Të bëft mirë, edhe unë kam shumë preferuar. Po ç'të bëft mirë, ç'të bëft mirë. E keni bërë kasharin si kur është në Honolulu. Afër jemi, dërgoni ndo një gjë. Ti provojmë dhe ne. Janë këto që është bënë shërbim taksi për cilë ushqimi shpina. Dërgoni dhe ne nga jërë. Ti provojmë dhe njërë. Do thonë ju se mos nga dërguat ju alban nga kushina ju. Pa të janë shumë, ne jemi pak. Edhe kjo është drejtë. Vete mua dhe Lindës. Apo edhe Julkës. Po edhe Julkës. E kemi Gjanë. Edhe Qikjulkës. Edhe Qikjulkës. Tani. Pra, edhe një copë tjetër domate do griu. Se, ma mbyll gojën ti se ti e di, unë po fillova zi të pushoj. Kështu që kemi grirë këtu. Domate nuk u bik të vegjër. Po poshë domateve qka? Qepën. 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 Atër du të gri dhe majdanozi. E kemi të larë që më pare të tharë, ne i bëjmë të që më për para, sepse ndryshe s'kemi. Jo, pa tjetë, majdanozi duhet larë, e duhet pastruar. Sepse po t'i bëjmë këtu, pasaj e s'na mbetet ko për të bërë recetën. Okej, dhe këtë e kemi gati. Tani unë po i largoj të, ja, po të duash mi largoj, unë do laj pak duart, këto po i heq. Po ja, i largoj pastaj unë. Po të pola i duartë. Shumë mirë. Ndërkohë që unë po përsëris edhe njerë për bërësit e kësaj recete, ose si të bëni në shpituaj o piko të galo, këtë salcën e famshme, amerikano-latine, meksikane, aty e ka originën, ju mund të aboni kështu si shpo e bëjmë ne, jo pikante, se kur themi ushqim meksikan, pa diskutim të shkon mëndje që du tjetë shumë pikante, jo, do mos do shmërisht, ne e bëm jo pikante, me spec jo pikante, po nëse ju jeni të apasionuar pas pikanteve, ndroni specin, vendosi spec pikante dhe e keni originale. Dhe për realizimin e saj, ju duhet një domate e mave, e pjekur mirë dhe e fort, të cilës si që pat, duhet të ishni bërthamët. Duhet mbajtë vetëm tuli. Më pas ju duhet një qepe njom, ju duhet një specie shil, si që thash ne kishim jo pikant, ju mund të keni pikant, si pas dëshirës tuaj, duhet kryp, duhet pak kumin, erza kumin, një lugë e vogël me ketchup, një lugë e vogël me lëng lajmi, dhe majdanoz i freskët. Oke, tani prapë shumë të lumë të goja. Tani këtu do të qëtoj pak një lugë të vogëlë, unë për është trydhë që me dorës, mor është trydhë, se se s'ka nevojë. Lëngun e lajmes, do të qëtojmë ketchupin. Kumino do të hedhë pak, sepse kumino ka shqie shumë të fort. Kjo është të vërtet. Se kjo e donë, bënë diferencën po se hodhë Alban. Jo, duhet pa tjetër. Duhet pa tjetër. Marë më mirë këshume e dorë, sepse kam hasë se më merë shumë. Kaq. Dhe do të aspërkasë me kryp. Pra, si që thash, kjo nuk ka vajulliri. Do të aspërkasë edhe me kryp. Dosim këtu dhe pasave të dinja? Po, po në mbaroka kripa duhet të mbushka. Jo, jo, kemi, po, po them. Atere, këto po i vëmana është këtu, e herë këtu Alba. Kjo është një servirje krejt modeste prej shtëpije, që mund të aboni të gjithë ju, dhe i vendosti pra... Vendë dhe patatinë. Vendosim dhe patatinat këti, dhe keni një snack fantastik për ditën tuaj. Ja të kështë, fokusojeni mirë dhe shikojeni, ka që thjesht, ka që mirë, më shumë bëm mua betë se bëm punë, me thënë të drejton, kështu që mund të aboni që të gjithë ju për shefin tuaj një recetë të tillë.